Qytetit. Jo, në thuaj. Në Gjikola quhem. Po. Jam bile i vllaj ministrit të rendit publik zoti Sandër Leshaj. Po. Natë kohë kur ai ka qenë student, nofta kishte për ofendim të më folte mua. Sot nuk e kam fare për ofendim. I baj thirrje publike. I baj thirrje publike. I baj thirrje publike 3 herë. Të bëje thirrje dhe të kërkoje veshin ta thirrë mirë dhe të thirrë njerëzit. Të mos marr jetë njerëzish. Është gjuna. Sidoqoftë si të jetë puna. Sa më shumë jetë njerëzish të falen, aq më mirë është për këtë kombë. Për këtë popull, për këta njerëz, për këta shqiptar. Keni qenë këtu kur ka ndodhur ngjarja? Kom qenë këtu kur ka ndodhur ngjarja. Si ndodhi? Me Arsapati. Njeh shumë mirë zoti ministër. Sandër Leshaj, njeh shumë mirë. Nuk e kam problem fare për ta. Le të më dënoje nesër, le të më fusin në burg, le të kalbem në burg fare, nuk e kam problem atë. Mendoj nëse s'ka siguri. Mendoj që ata i dinë të gjitha. Të dy krahët e politikës. Të dy krahët e politikës, majtas dhe djathtas, jam i vujtur në ajo kohë sistemit. Ama, i din të dy krahët e politikës ngjarje. Unë mendoj që i din komplet konfliktin. Ndodhesh këtu kur ndodhesh në ngjarje? Kom ndodhur mund 5 metra larg kom qenë, kur ka ndodhur ngjarje. Sa vjet ishit? Ishim 3-4 veta në kohë trashisht, po kalonim aty rrugës. Personi në fjalë, në rroj jetë? Në rroj jetë, gjëna. Një moshë erret në rrugë jetë, kush do qoftë ai. Si njihej në zonë, një person me precedent? Po, me precedent njihej. Njihej, por ama unë mendoj kështu. Në fund të funit, falen sa më shumë jetë njerëzish. Ajo, sa thot Zoti. Mendoni se kjo mendoj. Mendoni se mund të jetë një konflikt i mëpërparshëm kjo që ka ndodhur? Edhe mundet. Faleminderit. Edhe mundet. Ama unë i bëj thirrje politikës që sa më shumë jetë njerëzish të falë.